Hej, përshëndetje, unë jam Adisa nga Adisa's Kitchen dhe sot do të gatuem një pispili me mirë mistri dhe spinaq e cila bëhet me 2 petë. Pispilia me spinaq e përgatitur në këtë mënyrë ka shije shumë të veçantë dhe piqet shumë. Pispilia që do të gatuem sot ose lakror mistri me 2 petë e shuaj unë është shumë e veçantë dhe shishme. Përveç faktit që është bërë me spinaq, ajo është bërë nga 2 petë, të cilat ndahen, bëhen me miell mistri dhe në mes kanë bushin e spinaqit. Po unë përkohë le të fillojmë nga puna. Po marr një tavë paksa të madhe, do të shtoj spinaqin. Tu kam një tuf spinaq, apo ku pastrohet, mund të jetë 500 deri 700 gram spinaq. E kalojmë te kjo tavë. Shtojmë tek spinaqi një lugë çaj grip. Një të grim, një tuf me qep të njoma. Nuk ka nevojë që të grihen shumë. Bashkojmë qepët me spinaqin. Pispilia përgatitet shumë shpejt dhe pëlqen gjithë. Prandaj mund ta përgatisni jo vetëm për familjarët, por edhe kur keni miq. Tani do të shtojmë një tuf me makanoz. Edhe makanozin e grim. Tani do të shtojmë një tuf të vogël me mente apo në energjik, nuk e di si e quani. Heqim gjethet nga kërcjeve sepse kërcjeve është pak i fort gjithmonë. I gri. I bashkoj me spinaqin, në energjikit e mine i jep shumë shije spinaqit dhe unë shtoj gjithmonë. Të të shtoj edhe pak në energjik të tharë. Tani shtoj një vetë, unë kalova spinaqin në një tavë më të madhe, sepse aty ku ishte nuk e punoja dot. Shtoj një lukë të bollshme me kostë të trash. Tani do të shtojmë rreth 200 gram djath të bardhë. E mira është që t'jetë e la ose dhije, pasi jep shumë shije, unë kam dhije. E thërmojmë. Mund t'a bëni dhe pa peshore pispilin. E djathin e masni me sy nuk prish as një punë. I shtojmë edhe 2-3 lugë edhe vaj ulliri. Tani do vazhdojmë të punojmë mirë me duar derisa i gjithë masa të bëhet homogjene. Andaj dhe unë e vendosa në një tepsi më të madhe që me lirë për të punojmë. Të i gjeshim mirë. Dhe dhe përzijim. Masën e spinaqit e kemi gati. Tani do të vazhdojmë përgatitjen e brumit. Brumit na duen 4 gota me miell mistri. Unë preferoj të miellin e verdh më shumë se i bardhi. Shtojmë 1 gotë me miell gruri. Nuk çaj krip. Përzijem pak, tani do të shtojmë përbërësit e lëngshëm.
fëm një vez. Dhe bolç me kosi trash. Tu kam 60 gram gjalp të shkrir ose 2-3 luk gjele. Përshtoj të qifin. Tani këtu kam 2 gota qumësht i vakë. Qumëshin nuk dërshtojmë të gjithin. Një pjesë qumëshit dëruajmë për pjesën e sipërme. Përshtojmë formë e mbrumi. Shtojmë si fillim rreth 1 gotë qumësht. Përshtoj të 2 gotat e qumështit. Dhe vazhdojmë e punojmë brumin, duhet një brum si ty, ata shumë si brum të ku. Tu kemi një tepsi mesatare, të cilës unë i kam vendosur edhe letër fure, të ishte në vaj ulliri. Dhe shtojmë gjysmën e brumit afërsisht. Qëra që ndodhe Mra tasi Tani fillim me hapim brumi Hapim në të qisë si përfaqen e tepsis E shtrojmë me luk Kemi formuar një petë të hollë me miell mistri. Tani do të shtojmë bushjen. Shtojmë bushjen e spinashit që përgatitëm. E shpërhapim kudo, jo shumë afër anëve. Që tani ka një aromë shumë të mirë. Jam e sigur që kush do e provoj do kënaqet, prandaj më shkruani në koment si do ju duket. E shpërhapim të gjithë spinaqin pak a shumë njësoj kudo. Rregullojmë pak sipërfaqen me lukë. Shikoni pjesën anësore. Nuk e kam mbushur me spinaq, pasi dua që të mbyllet me brumë. Tani do të shtojmë pjesën tjetër të brumit. Pjesa tjetër e brumit do të shtojmë edhe rreth gjysmë gotë qumësht të vakët. Kështu brumi do të bëhet më i hollë, do të shpërhapet më mirë. Ne kam ngrohur pak shumë qumshin, por nuk prish punë. E punojmë brumin dhe shohim me sy. Sa në hëllohet Peskarëm pak spinaq këtu Dhe nuk prish pun Janë të më shirë që është bërë gëtëra i hëll Peshtoj edhe pak qumësht E trazoj mirë Tani është në pjesën tjetër të brumit në bitë psi, e shpërhapim një kudo. Tani do i sikim pak para miell mistri sa për të mpiksur si për fashën. E shpërhapim pak me lukë. E në gjeshim më sakt, shumë pak. E sprokasim mirë me vaj ulliri të gjithë si për fashën. Dhe do e pjekim në furrë në 200 gradë Celsius me ventilim
50 minuta, një orë, kjo varion nga furra, derisa fillon të marrë ngjyrën e artë në sipërfaqe. Përpara se të presim pispilin, duhet ta lëmë të ftohet pak. Pispilia me spinaq e përgatitur në këtë mënyrë ka shije shumë të veçantë dhe piqet. Mbushja në mes është fantastike dhe shumë e shijshme.